formato dashur të leshikus të rët të shës Gjirokastër. Jemi rikëthe pra si shdo të hënë emisionin e përjafshme në sportive. Pavarësisht se akoma futboli nuk ka filluar të luhet në Gjirokastër, pasi si shdjet, data 1 tetor është data kur ekipi luftotari do prezentohet në kategorinë e dytë ashtu si dhe sezonin e vjetshëm. Pavarësisht se futboli akoma nuk ka filluar në Gjirokastër, në rrate ekipit luftarit ka filluar, po themi, një merkato e fuqishme, ka patur hyrje dhe dalje në merkato, ndërkohë që për poshtë futbollit gjatë gjithë kohës në Gjirokastër janë bërë disa aktivitete si kundërsh dhe shau. Sot në studio për të folur për ekipin e luftëtarit, si po themi një si një sportdasës, kam profesor Lami Margaritin, ndërsa kam dhe instruktorin e shau të qendrës së fëmijëve Fatu Berberi Armando Çani. Mi mbrëma mi se keni ardhur. Mbrëma mi se gjetëm. Unë po e filloj me ju Armando emisionin e sotëm. Si shajist keni vite që luani, pyetja ime direkte është si u ka lindur pasioni juve për shau? Një faleminderit ju më thirë këtu. Pasioni im për shau ka qenë që në moshë të vogël, që ku kam qenë 12-13 vjeç në fshatin tim mashkullor. Aty në 80 vjeçare un kam pasur fatin që të kem shumë mësuesa të mirë, të cilët dinin edhe shah. Pas orës së mësimit ata zhvillonin ndeshje me njëri tjetrin dhe un i ndiqja me vëmendje më mirë. Aty më ka erë pasioni dhe dëshira për shau. Me kalimin e moshës, fillova atë loja sha, kuptohet sha amator, por isha në një nivel të lartë. Pas rënjes së sistemit dhe mardjën e demokracisë, unë emigroj në shtetin fqi, në Greqi. Aty në një simultane që i themi ne shajistët, që luan një shajist i madh me disa të tjerë, rastësisht ndodhem aty. Dhe ula dhe unë në i tavolinë. Ai shajisti që... Në qëfar moshe ishi të atëko? Në atëko kam qenë rrëth moshës 18-19 vjeç. Ai shajisti që shajisti me emrin Mutusis, grek, e që i treti në Greqi. Dhe është për çudi që unë ngela në fund. Dhe ai kërkoj një karike që të ule, që të ndeshe me mua, sepse po luan dhe në këmë. Aty Undesha me Mtusis, s'diskutojt, a i tje shumë i fort, në fund t'i dha shdorën më rao, por a i më këshilon që t'vazhdoj shau. Shumë në futa atje në një ekip, të lagja ime ku jetoja në atje. Dhe pasi punoja, pas në kone lirë, meresha dhe me shaun, por shumë pak, dhe me thënë në krasim me profesionistit e vërtet të shau. Ati kam zhvilluar disa turne dhe ati e konformova si shajist. Po, pas 2-3 vjetësh, unë pata një debat me një arbitër grek që po më heqë fitore në dora, luftoja për vendin e tretë në këtë turne. A i rastësisht më heqë fitore në dora sepse më thotë që gabova në filan levizje, por unë nuk isha gabuar. Ati unë debatova ashpër, ndërsa më përjashtuan për 2 vjetë në shau. Në Greqi gjithmonë. Në Greqi gjithmonë. Unë ati heqë dorë përfundimisht në shau profesionist dhe luaj shau amator. Pasire këthejmë në Shqipëri, këtu në qytetin e Gjirokastrës, një me profesor Kismet Puton, me Ilo Fidhin, që ka qenë shajistët e qytetit, me Apostol Naqin, që ka qenë gjithashtu së shajistë i qytetit, dhe ne zhvillonim ndeshje me njëri tjetrin. Ata më këshillonin që unë të vazhdoja, se ja isha në një nivel të lartë shajistik. Në vitin 2018 organizohet një kampionat në Tiranë, frankofon, për vëndet që flasin për ngjishte, që turne shumë i fort. Dhe ati unë kam zhvilluar kampionatin tim pas 17 vjetësh në shaun profesionist. Atje e u konfirmova si shajist në një nivel shumë të lartë për vendin tonë, ku i ra në izdeqen më të forë shqiptare. Shau është një sport shumë... është individual dhe është shumë i fortë. Kjo renditje në 20 shajistët më të mirë të Shqipërisë ishte një arritje e madhe për qytetin e Gjirokastrës dhe për mua personalisht. Por arritje më të madhe e kam bërë si vjetë që kualifikova në 10 shajistët më të fortë të Shqipërisë
për të kandiduar për kampionin e Shqipërisë. Kjo është arritja më e madhe individuale e Shaut Gjirokastrit. Unë për këtë kam marrë lëvdata pafund në të gjithë dashamirësit e Shaut, gjithashtu dhe në bashkia, në qendra kulturore Fatë Berberi, ku unë jam instruktor për fëmijët. Atëre, kjo që paka shumë panorama për panorama ime pjesën tuaj si lojtar Shaut që ke filluar karrierën tuaj ato vite që juve fat. Aktualisht tham që ju jeni instruktor në qendrën e kulturore të fëmijëve Fatu Berberi. Po. Sa fëmijë keni, sa fëmijë trajnoni, si organizoni programin e punës tuaj me fëmijët? Unë jam instruktori jashtë me qendrën kulturore Fatu Berberi. Puna ime e organizoj 2 herë në javë, na 2 orë servis fëmijët e qytetit. Kam rreth 14 fëmijë, 14-15 fëmijë që janë shumë të apasionuar dhe të talentuar. E kanë me dëshirë Shaun dhe unë sa mundet u krijoj kushtet dhe atmosferën e mirë që ata të vazhdojnë Shaun se disa të disa po shoj që kanë talent për të vazhduar këtë loj të bukur. Por, Shau që të vazhdosh të bësh një shajst i mirë duhet të... Qëfar duhet? Duhet të kesh dëshirë, të kesh pasion, të kesh vullnet, të lexosh sa më shumë dhe kryesorja është të shkosh në kampionate. Kjo është pak sa e vështirë, sepse tani në demokraci gjithmonë është ana ekonomike. Dhe të shkosh në një kampionat Shau shumë e vështirë, se duhet të rish 7 ditë ose 9 ditë, sidomos në Tiranë aty ku zhvillohen më shumë kampionatet e Shau, ose në Durrës, ato janë qytetet kryesore të Shau të Shqipërisë. Me sa ka mundur bashkia na ka mbështetur këto vitet e fundit, por akoma duhet një përpjekje më e madhe nga bashkia, nga arsimi, nga qendra kulturore e fëmijëve, dhe në donatorët e qytetit, sepse po nuk shkove në kampionat, nuk ka firmore si shajist. Unë sa ka mundur kam realizuar kampionat e këtu brënda për brënda qytetit, ku kemi parë... Me kënë keni organizuar brënda shkollave? Brënda shkollave, çdo vit ne bëjmë kampionatin e shkollave nën vjeçare të qytetit, të cilën tani po thuaj se kemi bërë tradit ka 5-6 vjetë, që nga profesori i parë që më la mua stafetën Kismet Puto që e zhvilloi për herë të parë ose dy kampionate, nuk jam shumë i sigur, dhe unë e kam vazhduar së bashku me qendrën kulturore të fëmijëve. Është një kampionat shumë i bukur i shkollave nëntëvjeçare dhe aty ne shikojmë dhe talentet të cilët unë i këshilloj që të vazhdojnë Shau. Të bëj një pyetje se më lindi tash, nuk se unë me që e kam kështu për herë të parë që dëgjoj kështu. Detaje për Shaun. Në qofë se do t'i ndanim 50 me 50, do më talentin dhe punën. Në Sha, këshu ndahet, apo më shumë do talent se sa punë dhe anëse djova që të letëzohet, bëhet, në kjo pjesë, si ndahet, apo thjesht ndikon në talent? Si në shdo sport, talenti është ndërthurur me punën. Do në 50-50? Këtë bësh një shahist është pak e vështirë, sepse në statistika e që thonë, në 50 apo në 60 fëmijë, njëri mund të bëhet shajist. 50-60 fëmijë? 50-60 fëmijë që ndjekin rrugën e Shaut, një ose dy mund të shkojnë më lartë, do me thonë të vazhdojnë Shaun profesionist. Tani e qonë puna ati apo talenti më shumë? Të dyja bashkë. Janë të dyja bashkë, të rronon 50-50 edhe cimë paralel. Për mua është dëshira okay, e madhe që ka e për Shaun. Shumë unë vetë e kam pas dëshirë, unë nuk kam pasur asë një kush të bëhem shajist, sepse nuk kam pasur libra në fshatin tim, nuk kam pasur instruktor. Nisë në mënyrë empirike, thjesht. E kam pasion. Në pasion im, në dëshira ime, sigurisht dhe në pak prirje ime. Do të kesh dhe pak prirje, se s'mund të bëhem shajist, njëri që s'ka prirje për atë sport. Për kaq kohë sa ju jeni instruktor në këtë qendër, mendoni ose besoni se do nxjini element që nesër do të jeni ardhmë ai qyteti të Gjirokastrit në sportin e Shaut? Patjetër, ne kemi nxjerr element. Kemi arritur deri kampion Shqipërie për U16. Nën kampion Shqipërie dhe vendet e treta.
dhe të katërta. Me dy shahistët e afirmuar Skerdi Cacaj dhe Devi Çani. Ta janë dy shahistët e afirmuar të qytetit, por është dhe Njardo Çani që ka zënë vënd të tret në vendin fqinjë në Maqedoni për gurmoshën e ti u 10. Këto janë një arritje shumë e madhe për qytetin tonë dhe për fëmijët e Gjirokastrës. Të gjitha qytetet marrin pjesë? Të gjitha qytetet marrin pjesë, por kryesisht Tirana dhe Durrësi e kanë shumë të zhvilluar. Normal, janë qytetet. Sidomos për mua Durrësi. Qytetet më haja me shumë tradit, kanë pas tradit të madhe, kanë trajner të mëdhenj, kanë dhe sponsora më shumë, donador më shumë, sa aty janë vendet e zhvilluara, qytetet e zhvilluara. Plus që kampionatin e zhvillojnë në vendet e tyre, që për mua kjo është një gabim. Kampionati kombëtar duhet të qarkullojnë në gjithë Shqipërinë, njërë në Tiranë, njërë në Durrës, njërë në Beratë, njërë në Shkodër, njërë në Gjirokastër. Sepse... Po pse nuk bëhet në Gjirokastër? Çfarë nuk shkon? Nuk e ka fajin Gjirokastra për këtë, e ka fajin Federata Shqiptare e Shaut. Që nuk ka planifikuar, po themi, një planifikon, sepse, si që thash më parë, është çështja ekonomike, që të qëndrosh 9 ditë në Tiranë, bashkë me fëmijën tënd, apo bashkë me fëmijët e qytetit, i me gjeno që është shpenzime të mëdha financiare. Në domethënë federata zvendos asgjë, gjithçka është private, personale, domethënë sponsor. Federata sponsorizon shumë. Paktën hotelin. Shumë pak, jo, nuk bëhet fjallë. Unë vetëm vitet e fundit, bashkia na ka financuar për arritjen time dhe njerë që kemi shkuar me fëmijët. Por kjo është shumë pak, duhet akoma pak më shumë. Dhe duhet të bësh 3-4 kampionate apo turne në vit që të afirmohesh si shahist. Brenda këtyre fëmijëve që ju trajnoni, po themë, elementi i vajzave është pjesë aktiviteti? Po, unë kam pasur 3-4 vajza që po shoh talent, sidomos tani që bërëm kampionatin e fundit 9-vjeçare, unë pikasa 2-3 vajza dhe ato po vinë, po jo regullisht, se tani ka qenë dhe periuda e pushimeve, por shpresojmë tani me sezonin e ri që fillojmë tani në shtator më regullisht dhe më me pasion dhe me dëshirë, mendoj se ato do vinë, ka talente dhe të vajzat. Sidomos në Shqipëri tani të vajzat është futur shau shumë më masiv se çka qenë. Aktiviteti i fundit për juve, cili ka qenë? Për mua si individ apo për... Dhe bashkë me, po themi dhe me fëmijët që juve trajnoni. Fëmijët, aktiviteti i fundit ka qenë qeshor që bërëm kampionatin e shkollave 9-vjeçare të qytetit, plus ka qenë aktiviteti kombëtar më duket në fund të qeshorit për kampionati kombëtar i të rinjve të gjithë Shqipërisë në Tiranë që ne u përfaqësua me 3 shahistë, 2 në U18-ën dhe 1 në U14-ën me 3 shahistë. Që zunë shumë vënde të mira. Nuk u rënditëm vënd të parë 2-3, por 4-5, në vëndet 4-5 që është rezultat shumë pozitiv, sa atje janë shajtë shumë të fortë. Janë shumë të fortë dhe që meren akoma më mirë me shaun, dhe me thënë kanë galuar në nivele profesionale dhe sepse përshkojnë dhe të privati, këtu nuk është afirmuar akoma në qytetin tonë. Shaun. Shau që të kalosh në nivel shumë profesional në stat tjetër. Profesor Lami, për juve, ky shau është një loj sporti që i duhet qytetit jo vetëm për fëmijë, po për vetë traditën që ka patur dhe luftëtarin shau, apo jo? Sepse ka patur shajist luftëtarin që janë përfaqësuar dinësisht, apo jo? Pa tjetër, bile shau është simboli i qyteteve me emër. I dikur i perandorive, një shtres e lartë, luonin shau. Kjo ishe edhe si një virtyt që ata e meritonin, do shatë i ishe, por edhe kushtet që ja kryonin. Për mua është një sport, dhe ta qojmë pak e një elite,
se nuk mund të luaj kushdo sha. Jo se dua të prieshoj këtu pjesën që nuk kanë mundësi ta luajnë, sepse shau në fund fundit kërkon zgjuarsin, por zakonisht, don me ai sa kam DNA dhe me ai sa kam lexuar, një shau është pjesë e elitave të lartë dhe gjithë një pjesa si thua më e mençur, më e pasur e qytetit e kanë luajtur. Kështu që duke raditur dhe qytetin tonë, një nga këta qytete të cilët kanë emër, kanë traditë, kanë zgjuarsi, Gjirokastra është një qytet arsimdashës dhe si i tillë nuk ka se si të mos jetë pjesë e shahut. Dhe bile Gjirokastra ka luajtur goxha shah, ka qenë pjesë e shumë kampionateve, të paktën sa mbaj mendun. Ajo pjesa e ndryshimeve që ndodh si gjithmonë krijoi një lloj vakumi, po më vjen mirë që e pas ke rizgjuar këtë fidanishe të vjetër, domethënë këtë tokë e cila priste me padurim që të mbillej nga dikush dhe me shikoi ky është një fat për këtë. Duhet të ndihmuar dhe trajnuar sigurisht këta të rinj që ti mendon se ka vërtet talente dhe shpresoj që Gjirokastra do të arrijë në domun të jetë nga qytetet dhe nga vendet të cilat do të përfaqësohet dënjësisht në kampionatet e shahut. Le të shpresojmë të uroj suksese. Faleminderit. Dhe me që jam të pyes në stadium vjen e ndjek të pjesën tjetër sepse sporti ishte sporti i futbollit është çik domun shahu është një pjesë që luan me veten e me kundështarin dhe të mbyllën atë kupolën e tij sigurisht brenda ka shumë gjëra të bukura për këta që e lozin dhe që ata që e njohin shahun. Po, kurse ne të tjerët jemi pjesë të hapur, të emocioneve, të cilë duhem të bërtasim, e ndajme të tjerët, nuk e di si jemi këtë pjesën. Tjetër, unë vërtet të pasion dhe profesion, si të themi, kam shumë, por unë jam sportdashës. Që në moshën 10 vjeçare kam parë luftëtarin e madhë, se më binde babaj, njerë me makinë, njerë vini me këmë, që të shikonin Brown, do vemi në stadium, më thoshtë, të shojmë Brown, do me thonë që një ndjesi shumë e veçanë dhe unë që 10 vjetë që kam ndjeku luftarin. Tani këto vitet e fundit jam shkëputur pak, nuk kam shkuar në stadium, nuk e ndjek mirë ekipin, por shpresoj që luftarit të na rikthej prapë në stadium, që ta mbushim stadiumin si në vitet e kaluara. Dhe i uroj suksese me që është fillimi sezonit dhe ekipit e luftëtarit të futbolit. Profesor Ullami, ju naturisht të studion time jeni vlerësuar dhe i respektuar për pasionin që keni për futbolin. Dhe si sportdashës këtë luftëtar tashmë që po ndërtohet në këtë sezon të pritshëm futbolistik, mendoni se dohet luftëtari që neve do nga bëjë optimist të kaluar në një stat tjetër, pra në një kategori tjetër në fund të sezonit të vitit 2022-2023? Sigurisht, unë mund të them shumë, si vuan, brenda vetes dëgjoj dhe ndjej shumë, por më vjen mirë për një gjë, do më në saher që fillon shtatori dhe bie gjithmonë një zile që është e veçanta, është e Tomit, i cili më fton gjithmonë në studio dhe bën mirë sepse më rizion gjitha të pjesën e qetësisë së pushimeve që ne mundohemi të rim qetë dhe sigur i harrojmë sa gjëra. Dhe në shator na rikujtohen aq më tepër ftesat tënde në studio është disi më e veçantë dhe na bën që të bëjmë edhe një retrospektiv të kujtojmë ne ç'kemi thënë, po të themi dhe ato të cilat i presin. Ka një problem të cilin gjithmonë ndodh dhe gjithmonë na ndodh kështu dhe prapë bëjmë të njëjtin gabim. Në thonjë za gabim sepse ne s'kemi gjë në dorë, por sa herë që i nisim kampionatin gjithnjë e nisim me eufori, me entuziazëm, me blerje, me domun i themi të gjitha në fillim dhe kjo na ndodh edhe përballë trajnerëve, na ndodh edhe përballë njerëzve të cilët e kanë përgjegjësinë për të krijuar dhe për të na kënaqur me këtë ekip. Dhe përsa kur vjen fundi, gjithnjë e më shumë ulim kokën e ulim dhe risa themi dhe mbyllemi gjithmonë shqyqyr që shpëtuan dhe këte herë. Dhe në qofë se ne këtë vit do të afilojmë kampionatin përsëri me idenë që do të bëjmë mirë dhe pasaj në fund të katandisemi ashtu si që katandisemi vjetë që me zi pristin dhe në fati jonë që sigurisht në ndihmuan dhe ndeshit që shpëtëm dhe ishe tur për luftarin që ne të kalonim përsëri në kategorinë e tretë. Kështu që kjo dëshirë, ky ndryshim që duam brenda vetes sonë dhe atë kohë informacion që unë të paktën kam marrë dhe kam pyetur, është shumë shpresdhënës. Këtë e them sinqerisht këtë herë sepse veç blerjeve mercato së re që është bërë, po, hyrje dalje dhe më pëlqen në intervistat që japin të huajt të cilët i kemi marrë,
ju është folur për luftarin, sepse të flasësh për një ekip për cilin ti do të vesh e luash, historia është gjë e madhe, sepse në fund të fundit ai kupton që nuk vjen në një qytet ku futbolli është diçka dytësore, po vjen në një qytet ku futbolli është prioritet, ka qenë një në qendër të vëmendjes, dhe jo vetëm aq, po është një aktivitet i këndshëm, plot adrenalin për qytetin, dhe këtë ata duhet ta kuptojnë. Dhe në moment që fillojnë kuptojnë këtë, ata lozin për këtë fanel, dhe në intervista që dëgjova më duk sepse folën për luftëtarin, është ekip këshu e ashtu dhe kjo më erdhi mirë. Aq më tepër pastaj gjëja e dytë që më shtoi këtë dëshirë, këtë pasion ose si thua, këtë këshëri që mendoj se si vjet do të jemi ndryshe është dhe futja e sponsorit Giro Farmës. Ekipi sigurisht mbështetet nga bashkia, por gjithmonë mundësitë e bashkisë janë të kufizuara. Ato janë për të qenë korrekt me lojtarët për t'i paguar, që mos i lësh ata të krijojnë probleme dhe vakume në pagesat e tyre, por ama një sponsor është tjetër gjë, sepse është diçka jashtë, si thuash, atyre problemeve mekanike që krijon futbolli, por merr atë pjesën emocionale, sigurisht dhe anën financiare, dhe të qenit e një presidenti, le ta quajmë kështu, jep një tjetër kuptim dhe emocion për lojtarët, sepse ata tashmë nuk do shohin vetëm nga publiku, nga bashkia që kanë detyrime, por edhe nga një president i cili për ta jep gjithçka. S'mund ta quajmë president sepse nuk është. Nuk do ta quajmë president, le ta quajmë Giro Farmën president, le ta quajmë kështu, sepse kjo ndodh në futboll, domo duhet një emër. Edhe duke qenë se ti luan bukur, realizon një gol dhe në këtë moment ke nevojë. Është si puna e saj klasës që ulen të gjithë nxënësit, në fund mbarohen, dorëzohen detyrat dhe një nga fëmijët thotë që unë më duket se kam bërë më mirë dhe sigurisht psikologjikisht nga ana pedagogjike nuk thua që shko filani e bëri më bukur, të gjithë janë sigurisht më mirë, por ne duhet të ndjekim rrugën e filanit dhe duke i dhënë diçka të veçantë, duke ndihmuar dhe me një pjesë nga anën ekonomike duke i dhënë dhe një shpërblim, kjo sigurisht, por këtë kam idenë se ta krijon gjithmonë kjo pjesa e sponsorëve. Edhe kjo i jep dhe një fuqi për ndeshjen tjetër, për ta ndryshuar ekipin dhe për t'i dhënë një frym tjetër. Kështu që unë jam besim plot që këtë vit do të jemi ndryshe në stadium, këtë vit do të brohorasim më shumë, do të kemi njerëz më shumë dhe kam idenë se do të në ato që lexova, të paktën tek Gazeta Sporti, domthonë deklaratat që kishte bërë Kristidi, më erdhi mirë që pretendon që ne të jemi, nuk thotë që ne do të dalim, do të kalojmë, por thotë pretendimi jon është që të arrijmë në kategorinë e parë dhe të mbajmë një herë vendin ku jemi dhe pastaj duke kthyer kokën pas, duke parë çfarë element dhe çfarë ekipesh kemi bërë, atëherë do të vendosim se çfarë duhet të bëjmë. Dhe kjo është një qëndrim për mua më mirë kështu sesa me eufori që në fillim dhe pastaj është gënjemi në fund siç na ndodh normalisht dhe natyrshëm. Pyetja ime është direkte për ju, profesor, se ju jeni natyrisht artist për sa i përket artit. Kur kalon rreth stadiumit, të bjen në sy kjo panoramë e stadiumit, çfarë mendimi ke? Është një, po themi, një dekor i mirëpritur, një dekor i kënaqshëm për stadiumin? Patjetër që ndikon. Domethënë e vura re, po pra, e vura re nuk e kisha parë, sepse aty në kishin bërë një skicë të cilën tregonin kush e bënte projektin si që etj, po domun gjithnjë kalon kalimti dhe asnjë nuk ndalon për ta parë seriozisht. Në momentin që ajo vendos, është një instalacion që mua më pëlqen. Domun është një harmonizim i bukur i të bardhës me jeshilen. Dhe po ta shikosh ka një harmoni të hapësirave të ajrit, domun po ta analizonim çik në pjesën artistike dhe estetike, që ndron bukur, domethën nuk e rëndon stadiumin, po e mban të lehtë, domethën ai merr ajër përsëri dhe vendos atë kordonin e jeshil, i cili si padash i është vendosur aty, që i bën mirë dhe pjesës estetike, por në të njëjtën kohë nuk të lejon që nga jashtë të shikosh, sepse në fund të fundit ka dhe një komercialitet, që ti veç pjesës artistike, në fund të fundit duhet presësh një bilet në thonjza apo duhet ta shohësh ndeshjen për ta përjetuar brenda stadiumit sesa jashtë. Kështu që edhe kjo pjesë është, unë nuk do ta lija pa e thënë, do ta kisha theksuar, më pëlqeu, më duke këndshme. Është një diçka që ndoshta edhe për lojtarët, ndoshta edhe për qytetin, ndoshta edhe për stadiumin, le të jetë një augur i mirë, pjesa le të hyjë dhe kjo në performancën e gjithë ekipit për të ndryshuar gjërat pak nga pak. Po është interesante, mua më pëlqen pjesën estetike si konceptim. Luftëtari dy ndeshje miqësore, një humbje në
nart me labrin 02 dhe një brazim në Delvin 4x4. Janë tregus të ndeshje miqësore për luftëtarin pretendus apo ndeshjet miqësore mbeten thjesht në kuadrin e kualedimit të ekipit si mendoni ju? Si gjithmonë ndeshjet miqësore kam idenë vlefsohen çik nga të dyja palët. Shumë është ndihmë se mirë, domethënë është një mbështetëse mirë për trajnerin për të kuptuar, po, për të kuptuar se ku e ka ekipin. Kurse nganjëherë më duket sikur lojtarët e marrin çik më me bezdi, më me jo me atë seriozitetin që marrin ndeshje. Normal ndeshjet miqësore janë më së të nevojshme, por me Delvinën nuk e pash ndeshjen 4-4, domethënë kjo tregon që në dyja krahët janë bërë gola dhe tregon që ne kemi mundësi dhe duhet të shënojmë. Për mua është dhe një analizë që është bërë nga ndeshja që lojtë me Labarin, atë e pash. Për hirë të së vërtetës, ndeshja nisi shumë bukur, nuk e di Tomore pe apo jo, pjesë e parë, po e pash. E pash pjesë e parë që shumë e mirë për luftarin, do më në shikoja një luftëtar, ashtu si që kishë emrin dhe po lufton dhe për të realizuar dhe bënde disa kalime të bukra të topit, do më në nga mbrojtja dini në sunë shumë bukur, duke në respektuar dhe faza do më nga mbrojtja tek mesfusha, shpërndaj topi dhe ishte interesant. Nuk e di se si në momentin e fundit kanë ngrënë dy gola të cilat më duk një papërgjeshmëri totale, do më një indiferencë e lojtarëve, të cilat duk sigur hamë se po mbaron të ashi dhe hajde mos lozim, sepse po të kishin atë dëshirë, atë bullnet, nuk e di mba se këtu hynë dhe pjesa fizike dhe kjo është një arsye për të në më vonë që duhet të punoj më shumë në këtë pjesë, unë nuk aty ka specialist. Ka specialist, por me aq sa pash unë dhe me aq sa u ndjeva se ke një ekip që shko po lozin përballë Labaris, dhe Labaria është një ekip që ai është pretendent ja. Është dinjitoz, një ekip që ka lojtur bukur, ka paguar për lojtarë, domethënë sponsorizuar. Ata kanë vërtet president. Ata kanë vërtet president. Dhe aty ndihet, domethënë imagjino tash kur lojtarët superiorë si ikën dhe luajtën aty, këtë tregon që ai është një ekip që i hedhin sytë sponsorat, do më në është një ekip që vërtet e meriton të... Kështu që kjo përballje më duk shumë e këndshme, vetëm nuk e di se si gjithmona së mundja që në ndodhë ne, në fund, ne ham nga një gol. Dhe aty meri shumë keq, do më në aty unë djeva që por me gjithë atë pash një ekip shumë dryshe nga ekipi që mendoja unë, do më duk, a që më të për janë në transfer. Këtu le të presim, do, nga njerë pritëshmëria këtu është me madhe, por ndodhë nga njerë e kundërta. Por le të shpresojmë që këtu do të lozin më mirë akoma, ose dhe çdo herë që kalon ata i njohin më mirë njëri tjetrin dhe sigurisht e trajneri di pasaj pozicionet i ka secili për të ndihmuar që të bëjë një lojë akoma më të mirë. Do të thonë ata të gjejnë veten në lojën e tyre. Kjo është gjithë histori e them. Ju e patjetër që e ndiqni Superligën apo jo? Po. E ndjek. Mos ka filluar ndryshe kjo Superligë e këtij sezoni? A bisnet superiore 84? Nuk e di, Tomi, po të ndodhë dhe ty kjo, po të ndodhë dhe ty kjo, po... Më duke sikur kjo elita e futbolit tonë, kjo të Superliga, sikur s'ka ma atë peshen, atë hien, ata lojtare, ndoshta kjo më bjen nga që nuk shofë më Skënderbeun, kjo ndoshta më bjen nga që shofë më Flamurtarin aty, nga që nuk shofë më luftëtarin tonë, Dinamon, no, gjithje më shumë... Besën. Gjithë një më shumë ekipet të cilat kanë bërë emër në Shqipëri, të cilat janë, si thua, konsoliduar mozaiku në futbolit shqiptar, ku kanë zjerë element të mrekullushëm, shumë dinjitoz, nuk i shofë më. Dhe po shikoja ata shi në tabelën e renditjes, do më në klasifikimit, do më në thoshja me vetën time, kjo tabelë duhet kthyer nga e kundërta. Do më duhet të ishin kokposht vllaznia aty ku ishte, por do më ekipet të cilat nuk prisja dhe nuk pretendoja që të ishin aty, janë goxha lartë. E zeni dhe Bilisit pak të një surprisa. Po pra, me gjitha të është fillimi dhe ne nuk mund të... Ja, ve 4 është lojtur. Ndodhin gjithmonë këto gjëra, por nuk prisja për shumë një kukë si ishe në fund. Sigurisht këtë e pagoj trajneri, Skënderi duke i ikur, po me që kuptova, me sa lexova, kam parë që kishe probleme brënda ekipit. Sepse kishim i duar lojtarët mos i bindeshin në thonjë za më, pasi donin të bënin ndrimin. Dhe kjo është me keqja kur një ekip fillojnë të kundërvijen lojtarët trajnerit. Në sa herë që ata duan të ndryshojnë, nuk e di cilat janë arsyet, ndërkohë që Safet Gjici kishte një plan shumë të madh me Gegën. Po, me Gegën. Gega është një trajner profesionist për mua. Dhe u zhgënjyen në moment, tha, unë kam të tjera plane me ju, s'ka mundësi se si të largohesh. Ai kishte marrë informacione të tjera,
Kjo ishe me çpash dhe çkuptova brenda këtij ekipi. Megjithatë i dal për hajër, nuk themi, sepse gjithë një fillimi kështu është, ka ato sikletet e vetë. Armand, juve ç'mund të thoni për pjesën e abilitetit superiore? Për pjesën e superiore, sidomos siç e tha profesori, presja më shumë për shkak të ekipit Kuksit, ka zhgënjur disi dhe si dhe na kapionja Tirana. Në Tirana për mua si vetë nuk është në ato nivelet që duhet jetë. Këto ekipe si Erzeni apo Bilisi më kanë surprizuar edhe mua, po Bilisi më ka surprizuar për mirë se ka trajner Bellaj në Gjirokastritin tonë. Në pak tifozdëku. Në pak tifozdëku. Partizani që në vjen e parë, 0-1. Më në fund. Më në fund përsoj. Nuk pritej kjo humbje, por fillim sezoni ka blofe, shkrafe, si një edhe gjune, jo vetëm këtu, po dhe Barcelona, po Juventus i bëjnë blofe në fillim të sezonit. Pa tjetër, për mua Partizani është kepi pretendet, të shojmë deri në fund. Po edhe kategorie parë nuk është... Edhe kategorie parë vurare rënditjen, po janë disa skuadra, ndërkohë që... Lënë gjurë në futbolin shqiptar. Po pra, duhet të imagjino, skuadra e parë ka vetëm 4 pikë. Ndërkohë që duhet kishin 6 apo po, Dinamo. Duhet kishin deri në 6 pikë. Do të thonë të njëjtin kanë të një problem me mallin, me Melli thotë që ne duhet të lonim mirë thotë, por kemi ikje dhe lëvizje lojtarësh. Do të thonë janë akoma ato momentet ku nuk është konsoliduar ekipi. Ku akoma ka probleme në mënyrën e formacionit, se si janë. Dhe tjetra çka është më kryesorja për mua, vin nga një çlodhje, që ndoshta nga njerë gjithinë në fillimin e kampionateve, themun, ndikon faza, në thonjza për kej, se dhe sa të kapin. Shumë po pra, sa të kapin madhe, veten, që të fillojnë të shumë rëndës lojtari. Tani se është shumë është rënduar në përgatitja fizike. Nga fizike, gjithinë. Kampionati do duket pas një muaj, aty do duket se kush pretendon. Kur i ndez motorat apo ndez motorat. Themi ato që fillimi i barrë është gjysmë punës. Mirë, fillimi i barrë është gjysmë punës. E kam ide në futboll jo gjithmonë. Ekipet shqiptare janë aty, për shembull nuk mund të fitosh të rënd ndeshje siç bën Real Madridi apo ekipet e mëdha, sepse nuk kemi një super skuadër, nuk ka super skuadër. Ai Ronaldo tash i lënë në stort. Siç e tha dhe ju, Partizani bëri brenda, mund të fitojë 2-3 ndeshje jashtë, mund të rrihet brenda, do duket pas një muaj mendimi. Kjo është vërtet, edhe unë kështu mendoj. Kjo do të një arsye për të kuptuar më vonë pasaj se si. Megjithatë nuk kam atë peshën e hijë. Plus mërkatua sa po përfundoj tani, që kishë shumë lëvizje të orëve të fundit. Ka shumë dëmtime lojtarësh. Shumë dëmtime. Ja kjo është. Nga se vjen kjo? Kjo vjen nga përgatitja fizike, apo jo? Nga përgatitja fizike, dhe më nuk kanë filluar akoma të integrohen dhe të ingranohen mirë me lojën që duhet, me atë që ka ju kërkon trajneri, kështu që do ketë dëmtime gjithmonë ndodh kjo. Dhe këto dëmtime janë shumë të rrezikshme. Terenet. Tani terenet janë bërë në përgjithësi sintetike, të gjitha që për mua krijojnë shumë dëmtime dhe është shumë gabim i madh. Shumë gabim. Të luash në sintetik është absurd. Pse këto stadiumet e reja të gjitha janë bërë me barë? Po ka shumë bile, disa janë me barë sintetike. Edhe mora. Nuk them për stadiumet, them për ku përgatitet. Fusha. E reja ku bëhet shërbimi janë sintetike. Po plus në Shqipëri ka shumë stadiume që janë sintetik. I bien shkurt. Për mua duhet janë me barë. Natyrisht që të dy e ndiqin dhe futbolin, po themi, të huaj. Itali luhet një futbol, po themi, i bukur, po më shumë se në Angli nuk ka futbol më të bukur, apo Spanja po ashtu. Çfarë mendime keni, profesor Lami dhe ju? Me që kaluam në këtë pjesë, më duke interesante, ishe miqësorja që do të bëjë kombëtarja jonë me kombëtaren italiane. Nuk e di e more vesh këtë lajm, po. Dhe kjo më duk shumë interesante, do më bëtë fjallë do të luet. Më pëlqenë, sigurisht, sepse vjen një ekip i madhë, si që është Italia. Dhe sigurisht janë kampionate, dhe cilja kur plasim për kampionate anglesë, për kampionate italianë, për kampionatin spanjollë, gjermane, ku dihën se qëfar. Plasim për kampionate cilja kanë emra të mëdhenjë. Plasim për kampionate ku hajnë dhëmë për dhëmë lojtarët, ku shikon gola spektakolar të cilat... Në fundon minutave 90, 95, 96... Bëjnë që din, në atë moment gjithi pret, ja i të lodhet, atë ko filon të marri, të duke në ekipet e mëdha, të duke trajneri.
Kështu që më erdhi mirë për atë mision sepse thoshte të dy ekipet nuk do të jenë pjesë e kampionatit botëror dhe Shqipëria dhe Italia. Dhe meqense do të pauza midis ndeshjeve nuk do të ketë më kampionat do ndërpriten. Edhe do ta shfrytëzojmë për këtë gjë dhe më erdhi mirë që aq më tepër do shohim në Italinë. Bëhet fjalë në Mosgaboj në Shkodër, më duket se apo tek jo në Tiranë. Cilat ekipe italiane të bëjnë përshtypje në klasifikim vllambi? Edhe ju Armand. Ti që flasim për Italinë me që kemi dhe po themi fqinjin ton dhe të gjithë shqiptarët janë pjesë e madhe e tifozëve të Italisë. Jam tifoz i Italisë dhe i Milanit, se jam rritur me Milanin e madh. Jam i çmendur siç i themi në gjuhën popullore. Surprizë nuk më duket Milani që është në krye. Për mua dy ekipet dhe Milani dhe Napoli nuk janë surprizë, ato do luftojnë deri në fund për fitimin e kampionatit italian. Juventusi ka rënje këto dy vitet e fundit, është një ekip shumë i fortë. Për mua do rivalizoj, por jo për kampionat. Napoli ose Milani do jenë gjithmonë në krye. Po Interi nuk është pretendent zikatri? Interi... Se në ngjaj dhe me luftutari e kemi atë të shofim me Interi. Interi ka probleme brenda ekipi, treneri, lojtari, jo shitet, jo nuk shitet. Për mua nuk e shikoj favorit për kampion. Emrat i kanë Milani, edhe unë nuk jam në ndjek si madhi, por ato ndeshe që i shikoj që i ndjek e kuptoj që janë ekipe të cilë janë të konsoliduara, e kanë ngritur, e kanë personifikuar. Interi pa tjetër që është ekip i madh, por ka probleme brënda ekipit, jo të iki në zaqi, jo do të blej... Këtë futbolist tjetër skuadrë, si që pati jo, në fundit të merkatos. Shqitet, kemi dhe gjuar që lajmet fundit. Këtë bëndë bukur dhe futbolin, në fakt. Edhe këto, futbolli ka nevojë për thashë teme. E merkato është thashë teme është gjitha. Tani merkato është mbyllur, po prapë. Lajmet vazhdojnë. Ushqen për Serbinë, ti skuadrat forta është dhe Roma dhe Lazio, ai kanë bërë ekipe shumë të forta. Shumë të forta, por si vjen duan par, po. Unë edhe unë mendoj që kampionati italian do të ketë një lloj përmbysje në kuptimin e atyre emrave. Në Gjermani bëni vendos veton apo jo? Aty kam mbaruar kampionati. Në Spanjë? Pa njësur mirë. Në Spanjë do jetë një luftë me Realit e Barcelonës. Në Angli? Më erdhi mirë që lojtari i Kosovës, Muriqi, kishte bërë gol Realit Madridit, a i e festoj si... 1-4, 4-1 që fitoj Realit, po. Pavarësisht, a i ke gol shumë i bukur. Po. Që do ma të tregoj që a ishtë lojtar klasi, pavarësisht pasaj si... Këtë duhet a theksojmë, sepse ma vjen mirë që një nga lojtarët tanë shënonë edhe në ekipe në kampionate si që është ai spanjolli. Kështu që duhet ta. Po futbolli anglez Armando për ju ç'është? Patjetër futbolli anglez është la Aika. Aika, si më thon, për mua si vjet pretendent është City si gjithmonë me Liverpoolin, këto dy skuadrat do bëjnë diferencën. Futbolli anglez është Aika, është në një stad tjetër, ka kushte më të mira, stadiume, sponsor të fuqishëm. Por unë personalisht jam tifoz italian. Ekipe dhe një mbretërie, dhe kur thua kështu, merë tjetër një gjyrë. Sigurisht ata e ndaluan kampionatin, e ndërprem për arsye. Desha të pyesja, profesor, shumë pauzë do këtë kampionati. Çfarë tregon kjo? Vlerësim për mbretëresh apo si shiko, si mund ta komentoni? Ne jetojmë në një botë, në një kah tjetër që di kuptojmë sa gjëra, po për anglezët. Gati dyja. Për anglezët është shumë fjala mbretëri, është e kanë domun ata e përjetojnë shumë. Dhe kjo është e vërtetë, domun ata nuk ka hipokrizi, nuk ka shikoj lulet që vënë vendosin, domun ata e kanë si një perëndi. Dhe duke qenë sepse është si thua, çdo njeri ka nevojë për një hije dhe ata kur matën me hijen e tyre shikojnë që kanë mbretëria është gjë e madhe në kuptimin edhe autoritar që vendosin në qeveri për të përcaktuar si thuash edhe çfarë do të bëj. Bile sot dëgjoja në një nga këto emisionet live që japin në televizionet tona, diku kanë bërë në hast të kuksit, kërkojnë që t'i bëjnë një bust mbretëreshës për arsye sepse thoshe fshati jon shumë ka emigruar etj. Etj. Të gjithë janë rregulluar më herë sigurisht. Ne dim që shqiptarët bëjnë dhe punë të paligjshme shpeshherë, po pjesa më e madhe vend dhe hyn atje për të bërë janë gjenuar jetën angleze. Dhe thotë në firmat që ne marrim për të marrë
shtetësinë angleze është mbretëresha që e firmos. Kështu që ata e njohin si një lloj mirënjohje këtë. Dhe thoshe portreti i saj, natyra e saj ishte shumë ngrohtë dhe ta afronte, ta duaje, jo të ishte problematike kështu. Kështu që e gjithë kjo sjell këtë pushim, si thua, ose këtë ndalim për një moment të Anglisë për ta, si thua, për të shkundur që ndal sepse ne kemi humbur diçka. Dhe kjo është, ata e përjetojnë ndryshe. Nda janë aty ku janë. Kanë vlera njerëzore, shpirtërore dhe për këtë duhen vlerësuar. Kjo është një arsye e madhe. Për ndaj Anglia është Angli, ndaj mbetet e tij. Armand, në lidhje me Shaun, për të mbyllur emisionin, ke një apel, ke një këshill, ke një sugjerim për fëmijët, për ata që ti trajnon stërvit? Çfarë pret nga ata? Çfarë kërkon? Për përgjithësi, për gjithë të rinjtë dhe fëmijët e qytetit tim, të mirën me sportin, se cili me atë sport që dëshiron. Kush do futbolin, futbolin, kush do basketbolin, basketbolin, kush do shaun, shaun. Për shaun, për fëmijët e mi që stërvis, po dhe për të tjerët që dëshirojnë të vinë atje, unë do jem gjithmonë i gatshëm, e kam me pasion këtë sport, jam gjithmonë i gatshëm për ta që t'i ndihmoj sa më shumë që të ecin në sportin e shaut, por do vetëm pun. Që të bëhesh shajist. Që të bëhesh shajist, do vetëm punë. Përfitoj nga rasti, të duroj suksese. Edhe unë një sport shumë. Por në të njëjtën kohë nuk duhet harrojmë dhe për atë të cilën unë sot ula gjithë gëzim këtu, suksese ekipit të luftëtarit në futbollin, në 22-23 që do të kemi, kampionatin e ri, dhe le të shpresojmë që viti tjetër të na gjejnë në kategorinë e parë. Kjo është një dëshirë dhe e shpreh këtu për të na dëgjuar të gjithë dhe për ta përcjellur të gjithë në çdo familje. Edhe unë me këtë urim e mbyll emisionin e sotëm. Natë e mirë dhe miru takofshim të ardhmen.